Përvojat 8 vjeçare si krye bashkiak për mbi të gjitha programi për 4 vitet e ardhshme dhe mbështetja e qeverisë do të na mundsojë zhvillimin e merituar për bashkinë e re të Lezhës. Kështu u shpreh kandidati i Aleancës për Shqipërinë Evropiane Viktor Tushaj gjatë takimit që zhvilloi me banorët e lagjes 5 lidhja, ndërsa shoqëroi nga deputetët Kodheli dhe Kadeli. E vazhduam rrugtimin së bashku duke e ndryshuar çdo ditë këtë qytet, edhe pse sot jam i bindur se ne nuk është se i kemi dhënë qytetit gjithë atë çfarë i duhet apo qytetarëve gjithë atë çfarë kanë nevojë. Por besoj që në harkun e këtyre 8 viteve ne i kemi dhënë Lezhës atë emër që meriton. I kemi siguruar atë ndryshim për cilën ka nevojë. Ndryshimi i qasjes së qeverisë shqiptare për të adresuar vëmendje më shumë në qytete absolutisht ishte qasja më e mirë, sepse ne të gjithë kemi nevojë për element qytetarizues që na bëjnë çdo ditë më tepër qytetarë të një qyteti. Dhe ne nuk mund të ndjehemi qytetarë nëse na mungojnë rrugët, nëse na mungojnë kopshtet, nëse na mungojnë shkollat për fëmijët tanë, nëse na mungon një shesh i cili performon ndryshe, nëse na mungon shërbimi me ujë të pishëm. Vot besimin e qytetarëve në mbështetjet e kandidatit Viktor Tushaj e ka kërkuar edhe ministri i Mbrojtjes Mimi Kodheli. Sipas saj, në këto 18 muaj qeveria shqiptare ka nisur një operacion për të kthyer shpresën dhe për ta bërë këtë vend të ekzistojë. Qeveria shqiptare ka filluar një operacion të vështirë për ta kthyer shpresën tek shtëpitë tona, për ta bërë shtetin të ekzistojë, për t'i bërë projekte të realizueshme, realitet, jo fjalë. Po që kjo të ndodhë, duhet pa dyshim të bëjë një reform e cila më rezulton të jetë një në reformat më të sukseshme dhe më të nevojshme të qeverison ajo administrative. Me një njëri si Viktorin, të ke cili qeveria shqiptare, Aleanca për Shqipërinë Evropiane, ka parë dhe do të vazhdoj të shikoj njeriu në duhur për ta bërë këtë gjë. Me pasionin e duhur, eksperiencën e duhur, dashurinë e duhur, të shpresën e duhur për t'ia transmetuar të tjerë. Ne jemi ngarë me projektet tonë, jemi ngarë me veten tonë, jemi ngarë me të çfarë kemi bërë dhe çfarë premtojmë t'i bëjmë Lezhës. Çfarë ka bërë Viktori për Lezhën, jemi sigurt do të vazhdoj ta bëj për gjithë qytetin. Ndërkohë ashtu si në çdo takim të zhvilluar edhe qytetarët patën mundësi të shprehin problematikat me të cilat përballen, duke zbuluar edhe më tepër mbi platformën dhe projektet që kandidati Tushaj ka për 4 vitet e ardhshme për zhvillimin e Lezhës.